Regull. E di që këngët janë të shumta, por edhe duetet janë të shumta. Cilin duet e vlerëson shumë? Unë e vlerësoj një. E di. Ma merr mendja cilin. Ndërsa ti cilin e vlerëson? Unë të gjitha i vlerësoj se kemi punu mjaft aty. Unë vlerësoj gruaja në Amerikë. Të gjithë dojnë atë këngë, është simpatike ashtu. Çfarë ka të vërtetë ajo këngë? Të gjitha. Të gjitha? Mhm. Qashtu shtuja ke bësu rajt? Jo, për fat. Jo. Ja, u bëj pak shaka. Ta u, pëpse jo. Jo, po, ka ndosë që kemi po, bash e vërtet është ajo që është interpretu në kangë, edhe është e vërtet. Na thash së më dëbim me qenë, asgjë tjetër po, njërës të Kosovës, shqiptarë. Me tradita tona. Duhet mburëm. Ja, pa tjetër. Vera në thuaj që cili është ai moment ku Vera ndihet më së frymëzuar për të vazhduar punën e saj në karrierë? Më së frymëzuar? Ndoshta jam mësuar shumë keq se bashorti im është ai që i bën këngë cila thot të flejnë ti. Më flajnë mu. Dhe me thonë cilat muj me interpretu si di une. Atëre, normal që kom edhe dëshirë, edhe elan, edhe të gjitha jonë aty bashkë që të punoj prapë. Vera, ne e dim që albumet e tua janë të shumëta. Por, çka do të ndash për shikues të Ziko TV-s? Diçka nga albumet e tua? Diçka që të pëlqen? Është një këngë shumë, më pëlqen ajo këngë shumë. Dhe me thonë dy këngë janë. Njëra është lujmi që e kanë përkthy të gjithë. Dukët s'ka këngëtar që se ka përkthy atë. Po. Edhe ndoj edhe në gjuhë tjera. është interpretu ajo këngë. Po ajo këngë rjedhë nga sunoj edhe une. Ajo këngë, jo nuk rjedhë, ajo këngë rjedhë e këngë e vjetër është që u kënoj ke para sa vite me Dejfa, me Sene, ashtu, edhe na e kemi përpunu. E kemi përpunu. Ashtu që ka met, ajo më ka pëlqy edhe një këngë që mua personalisht më pëlqen, mu Betova. E dalo, e veçaj. Shumë një këngë e mirë. Që këndohet sot asaj dite, se cilë e këndon pe këngëtarve kështu edhe më vjen shumë mirë. E këndoj në për koncerte, në për ahen që shto lojshme. Po si është kënga? Mu betove, më premtove, nuk të ndroj me asgja, u largove, e më harove dhe më letu i qa. Kove gjatë shumë ka kalue, unë e rinë vetëmi, malkoj vetëm dhe të gjitha që ti fala ti. Shumë e mirë. Vazhdojmë edhe me ca pyetje me gjenë se vërtet këngë të dua pak po na bëjnë edhe një mundin si klet. Do shta teksti? Po. Po përsëri në zvuaj. Mirë. Bota e të famshmeve është pak e ndërlikuar. Kuptohet në shumë të në rasteve ka thashëthëme të më ruse. Ka. Sa ju besën edhe sa mirë është me thashëthëme? Nuk me interesojnë atë zë. Po një thashëthëme që të kam me të në kry. Qesh shumë e të? Qesh jende. Po, cili? Po, njëna është e të mërshme. Që kemi pasë ndeshje edhe nuk egzistoj ma. Unë edhe sunoj edhe une. E dyta, që më tradhëton buri, që shërake, ato nuk e bona jasë njerë.
Mirë, tani unë do të kalojmë diku tjetër. Kuptohet që ju dhe zotëri Syna jeni personat që me një farë forme keni bët që Genta Ismailit këndoj këngën e parë dridhe. Si ndjeni që ju ishit ata që një farë forme po e quaj krijuat Genta, dhe sot Genta është një ndër të parat në Kosovë? Jo, një po e para. Për mu... Genta është një këngëtare komplete. Ajo e ka pas këtë edhe si fëmi, se e një, si fëmi e një. Jo që na e kemi bo këngëtare, ajo është kriju si këngëtare, është lindme. Edhe showman, edhe... Prezentimi i sajnë skin është veç Genta. Do me thonë që ajo vete kryonate, vete pon koreografin, vete prietonate. Do me thonë se a, na, se ke, na kemi insistu të bot ajo. Se e di, Genta ka shku në shkollë të muzikës, se ka kryo ato, e, ka këndu gjithmonë, mu më ka pëlqy, dhe thash, kjo do të mu me konë yll. Edhe është bo, edhe jom shumë e lumëtur. Edhe kam dëshirë që ta shoh. Që ta shoh me shumë suksese, po du të ceki një, shumë po vuj, pse Genta nuk e ka marrë atë qmim Dance with the Stars. Isha në Amerika të herë, ato të me ceke dhe me thonë, haptës kështu, ndoshta më shikojnë edhe ata që e kanë bo këtë diskvalifikimin e yllit tanë, që shumë e urej këtë punë, se ishte kompleta, ja. Unë do të thë edhe diçka tjetër, që çmimi nuk është dhëmë, por ajo ka fituar nga publiku, po. Dhe kjo është më se nevojshme. Shumë keq, shumë keq, shumë. Kështu funksionon. Është, po. Këtu erdhe edhe fundi pyetjeve të saj për këtë karrierës, unë di që edhe shumë pyetje duhet parashtrojmë, por mos ta kalojmë edhe minutazhe, dhe të kalojmë në pyetjet që ne i quajmë pyetjet provokative për Vera. Vera, na thuaj, çka është dashuria për ty? Dashuria? Gjithçka. Mënyrë pozitive. Po. Më mban gjallë. Shumë pëlqen të jem e dashuruar. Edhe të dashuroj diken. Jo diken, konkretisht. Sinajt. Normal. Kur jeni dashuruar për herë të parë? Flasim pak sa për takimin duaj të parë me Synar. Po, në bashkoj muzika, i punoj, punon të në radio si muzicien të ri, edhe ja shoh për të modën, shumë, se kjo une jom mosh, kështu bashkë doke i pjekte, nuk të regoj ke vjetë e vejta, është fakt që është ma i ri me mosh se une, ama muzika në bashkoj edhe, ande jemi bashkë. Me qenë se muzika ju bashkoj? Shumë. Varë me ndë dhe putjen e parë? Po. Si ka qenë? Së për pesë kur, në është ta nuk e disak, po si ka qenë? Shumë hatë ishte. ishte dimër. Borë. Ishim në dikun, qëti, në Macedoni dikun, kemi këndu. Edhe ishte koha për me shku, të bom gati për me këndu. Normal shkova të bëmë, përgaditëm edhe... A ti jërë momenti edhe në pusin, në kry. A tërë kur ke dalë në skenë, që a ke menu? Për kamën a për Synaj? Për te, normal. Regu, unë tani edhe një pytje tjetër. Dhe tëtë kuptohet që në dashurin të uaj nuk kanë ndikuar moshën. Jo. Dhe tëtë, qëfar dhëtë mund të në thuash që për gjithë të rinjët që dashurohen? Vetëm le dashurohen. Ka ma mirë të jesh i dashuruar. Edhe të bot happy end. Jo, të vuajnë, të jenë të demoralizuam. Të fundi lumëtur. Po, normal. Unë shumë një me lumëtur kur isho njerës të busqeshur, të lumëtur. Më vjen shumë mirë. A prekem shumë kur isho kështu të shkënjim, të demoralizum. Në e gullë, po sikur se Vera ishte pa dukshme,
për 24 orë. Çfarë do të bënte? Në mi çuditë. Ça s'kishe bo. Ta në të mirët. Ok, s'pojëm në dalësi. Ndërsa, po sikur se me gjdo kusht, do duhet që të largohesh nga ky planet për të tua në një planet tjetër. Cila do të ishin tri gjëra që do i merje me vete? Shumë pytja mi. Cila, një kastofon në gjoj muzikë. Tjallin tim. S'po shumë e sunojsh? Normal, ato janë dy. Djalit im edhe sunojnë. Dhe treta? Që nuk e di. Ata zgjedhën? Ata zgjedhën treta? Në televizion të shikojnë, televizionin ziko, okej? Okej, falënderit. Welcome. Ndërsa, si do të reagonit nëse në një koncert tuaj, nuk do të kishte më shumë se 10 veta publik? Çfarë emocioni do të kishte? Në koncertin tim ka ndodhë. Ndështë është konë, ka qenë edhe reklama, ndështë nuk e di. Nuk e di, ama une këmë këndu si me qenë sala plotë. Edhe ashtu veproj gjithmonë. Thëtë për ty nuk ka rëndësi sa veta publik, për e rëndësishme është ata që janë ndihen të lumtur. Edhe ai një që ka ardhë, unë shumë kom respekt për atë. Në një aeroplan, jeni ju, synoj dhe piloti. Për të vazhduar fluturimi në mënyrë të rregull, njëri nga ju duhet të largohet nga aeroplani dhe të kërcej në tokë. Dhe zgjedhja duhet bëhet nga ti. Kush? Çka bëhet me atë që jetë në aeroplan? A në aeroplan vazhdo në uptimi në mënyrë të rregull? Po. Për fëtyre isha jo. Aj, piloti, po më ndërësë. Po e imaginojmë qëfarë do. Po kuptohet, aji që kërcen, kërcen me parashut. Unë e bre. Do të sakrifikosh për dashuri. Që sunoj, vazhdoj u thimin mjërë perfekt dhe ti me parashut zbresesh në tokë. Piloti do tjetë se s'ka kush me komandu aeroplanin. Sunoj. Letë shkonë sunoj për. Me fluturu, ma mirë. Me fluturon sunoj për. Unë e jesë në aeroplanin. Para se të vazhdoj me pytje në fundit, është dhe pytje a para fundit. Ndo është ashtë pak pytje... Jo e mirë, për është interesimi shumë shikuesve. Ka operacione plastike vera? Une? Jo. Jo, nuk ka. Jo. Si preferat? Nuk i preferoj edhe pse me bo. S'kom nevoj të boj. Ashtu kanë thonë? Jo, është vetëm pyetje. Një grua e bukur, e menqur, si qenë ju, mund tjetë edhe rrezikshme? Shumë. Falënderit për komplimentin, po po shumë. Dhe ku të ishin pytjet, shpresoj që të kam pëlqy. Shumë. Falënderit, Grani. Falënderit para se të na thuash planet e tua për në të ardhmen, në doja që këto çaste ti përshëndes të gjithë ata që janë me ne, përshëndes kameramanin ton që është lodhur si shumë, edhe njëkohësisht më sa harrojmë shpresën që përshëndesim me shumë, shumë zemër. Shumë. I love you shpresa. Ajo është më kishe i me vetë një që e ka. S'koma. Oke. Në thuaj tani, zbulëp planet e tua tarë. Ha. Shumë kam plane, une, edhe së noj. Se më shpejti të bojmë një live. Tash. Për si të këthet, live-i do të del. Do të bojt një live tani. Vim, këngë tjera të reja. Albume, e kështu. Është edhe promovimi i videoklipi djalitim. Atëherë, natën e mirë nga Hotel Victoria dhe të takojemi të shtunën me fillim në orën 22 që ndërën me Ziko TV, mos ndërën i kanali, natën e mirë.